Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet për një rast tragjik që ka ndodhur në maternitetin Koço Gliozheni, duke marrë të pandehur 2 mjek ginekolog, Aida Hoxha dhe Erviz Vata. Ata akuzohen për veprën penale të neglizhencës në trajtim mjekësor pas vdekjes së një foshnjë gjatë procesit të lindjes. Sipas prokurisë, ngjarja u kallëzua nga nëna e foshnjës, e cila humbi fëmijën menjëherë pas lindjes. Hetimet dhe aktet e ekspertit mjekoligjor zbuluan se vdekja erdhi si pasojë e dëmtimeve të rënda të shkaktuara gjatë lindjes për shkak të përdorimit të forcepsit. Ky mjet, që përdoret vetëm në lindje të komplikuara, është aplikuar në mënyrë të gabuar duke shkaktuar shok traumatik hemoragjik tek i porsalinduri. Ekspertiza ka konkluduar se humbja e jetës së foshnjës nuk ishte rezultati një komplikacioni të papritur, por pasojë mungesës së ndërhyrjes në kohë. Sipas dokumenteve mjekësore, lindja ishte planifikuar të kryhej me operacion, gjë që do të kishte shmangur përdorimin e forcepsit dhe pasojat fatale. Prokuroria sqaron se mosveprimi i mjekes që u kujdese në procesin e shtatzanisë, si dhe mjeku të roje të gatshëm në kundërshtim me detyrimet e tyre profesionale, kanë qenë faktorë vendimtar që çuan në zhvillimin e një procesi të rrezikshëm të lindjes, i cili përfundoi me humbjen tragjike të jetës të fëmijës së sapo lindur.